Në kohën që popullata shqiptare po vuan plagën e migrimit masiv të rinjve, si nane Lezi nga fshati Qajl, pas shumë viteve të kaluara në Itali, zgjedh të kthehet në vendlindje për të dhënë kontribut të jashtëzakonshëm për fshatin dhe banorët e Qajlës. Ata e njohin të gjithë për shumë aktivitete që po ndërmerr në dobi të fshatit, por ne sot do të ndalemi tek arsyeja e kthimit të tij në vendlindje. Gjithçka fillon me një dhi që u desh ta merrte me patjetër për bashkëshorten e tij, të cilës pas një intervenimi kirurgjikal, mjekët nuk i dhanë shumë shpresa për jetën. Por njëri nga mjekët i tha që kishte mundësi t'i ndihmonte, që umshti i dhis dhe agasinan më në fund vendosi. U kthye në vendlindje, mori dhin dhe ndodhi mrekullia. Shëndeti bashkëshortes po përmirësohej çdo ditë, derisa me analizat e dyta befasoi edhe mjekët. Ndërsa sot që po flasim, pas 9 vitesh nga kohë e operimit, ajo gëzon një jetë të shëndetshme dhe të lumtur. Edhe familjarët e mej janë morë më para me këta, me blektori, me kash, me bujqësi. Pra, pa unë e vendosëm që shkujnë në ngërbet, në ngërbeqarë. A gjenë ndodhi, për shuqën tjeme, ndodhi një smungje, dhe ata më thanë mu, kjo nuk shkonë, jetën e ka shonë shkurt, po në basë njoftësëjësë, u njoftova me një doktor, kjo është e bëjrufë. U bënë se tha, për ta shënosh sa gruën tënde, duhet ta një dhirë dhe qumshtin e dhirës dhe ka një tha me i therë se ajo e ndimon shumë. Edhe unë e bënë pak si shakatësh, për kur dhe baj këto. Erdha këto e ne mora një dhirë me provo, ndimën se kjo apo në zotit për ndimë, ne gërkojmë gjithë. Mora një dhirë dhe bashkë që jemi zonë të apeni mramje dhe sabaka ka një gotë për ujtit. E shumë vinë të si ma mirë. A kishte bo operacion para prakisht atje në Itali? A gjë ata i dhanë rrugë, për një mujë ditë jo jeta është e shkurt e kësa, i tha, po të i ma mirë, mere qojnë shpej. Në basa saj kohë, su mjoftova me këtë doktorin, që është e bërit, i faleminderohen, e në në qëfë se tash ka shumë kohë, se sebep, ajo sebep nuk është, ajo është i modhi Zotë që në ndimonë, edhe ajë tha e, tha, për ti i buë, tha, një gjonë, tha, për familjen, tha, për gruën tonë, dhe tha, më orisht qumsht vish, edhe ka një e, tha, me i therë, tha, qënë ka, tha, është edu. Edhe unë e vendosa, erdha këto, ne e të thonë, që jemi që 9 vjetë i buën, ja ta më thanë një mujë ditë këke, mora një dhi, si e ta tregova që jo dhi, zonë ta pëjnë në qumshtin, shkoj një mujë, u buët di mujë, e shofë bashkë që janë e ma me erdhin. E qova t'ja bëhe analizat, u habitën e në doktor, të si mundu. Që shkuar ke bëhe, u ja tregova gjarjen se qaj nuk bua se bjetë dhija, qumë shti dhijith. Edhe këta me për mund qijeth. Nga jo kohë, gjdo dit e ti fillon nga stala, ku shkon për të reguluar, ushqyër dhe mjelur dhit. Thot se i don të gjitha, si kurse të jenë fëmijet e vetë, por të parën nuk e zëvendëson me asgjë, sepse konsideron se Zoti e bëri shkak për shërimin e bashkëshortes së tij. E që kjo o bua sefte, që jenë këm bua sefte, e në mrapa maj për në qijef mu. Si të është kjo arë. Kjo është e para? E para. Edhe ka jo kitë dhja të kësa. Edhe kitë se 16 miliard. Duke parë dobitë qumshtit të dhis, ai këtë punë e mori me shumë seriozitet. Filloi që t'i shtonte, por në shtëpi nuk kishte më kushte t'i mbante dhe vendosi të ndërtonte një stall në njërën nga tokat e trashëguara nga gjyshi. Kisha kushte, kishën babgjyshi jem bëni një për kështu si për asi, po agje tash nuk du një tresha, ta i kina bo pak, e kina zbukuru, edhe unë për ti majtë. Traditën e familjes tjeme, ose vetë, mi për në qefë i bëna që këto, si e shef këto, këtë pasunej nuk është e jemja, që e ku më gjithësou vetë, ta ju në prindive me, po me një onë ju vëjë faleminderohen, që në kalon një pasunej, dhe gjendjen e kina mirë, edhe une tash nuk duj me hupat
Ta gjithë e ative duhet të vazhdoj, po duhet vë të reguaj gjithëve banor dhe qajles, se banor të qajles jënë morë ma para me buqësi, me drektori, me gjdo aktivitet, se unë e tash disa thonë edhe një ruë këtë reqe, në qëpë se donë punësh. Historie shërimit të bashkëshorte së ti u bë motiv shprese për shumë njërës që vuanin nga sëmundjet të ndryshme dhe kërkeset për qumsht poriteshin gjdo ditë. Kjo e bërja të që të filloj të mendoj për t'i shtuar ato. Dhe ashtu ndodhi, nga një, sot i ka 50, për të cilat kujdeset ai vetë, ndërsa shumë njerëz kanë parë dobi shëndetësore nga qumshti i dhive. Kur dhe disa qjerë e morën kupton se bashkët që jemi shkon ka e mira nga smundja, ili një pipirok, një shukri, a ishte edhe a i tha e kësho, e në ati i bënë, edhe mu më bënë qjef, edhe zonat ti shtoj ma shumë, edhe të thomë nuk se i shtova për të fitohun, për të bënë njerëzve meje, për vjes po, se gjdo njeri që ka erë, i ka duko mejrë të shtomli dhe ishtë kitë të unë zotë që sëtë e kësaj dite vinë shumë morin, vinë të është doktor Asimi, vinë doktor Gafo Feriti, kitë morin tomër, profi Zemria i Kushureni jem, Rufi u ka morë, kitë të është vu ka bua mejrë e në unë vërë gjdo njeri. E marë njerëzit për shëndetë të një ma? Për shëndetë të borë. Unë e tash e 50 vijë i këmë bua, pi një. E në pini është domaslek, nuk se i këmë gjie unë, a ju i ka... Edhe unë e atë di që e këmë që të të kazave me këmonat, e ruj njërë njëmri në sa i ka dhënë. Ka vlerë të madhe ajo, sepse ju mendoni se është pëtoj jetën e bashkët që steme, po jo sa bashkët që steme, po drëse edhe qërët ju bërë se bërë që ajo dhejtë. Thotë se dhiti janë kryesa që nuk kërkojnë shumë, por din të japin shumë. Si që potencon a i, një shtëpi që vendos t'i mbaj ato, as një herë nuk e shion nevojën dhe varëfërin. Kanë shumë tomër, kanë ka 15 të tomën dë njojën e refuzuaj, se s'ko mund cej ti më fuaj, për një dit i apë njonit, një dit qetrit, një dit njonit, një dit qetrit, që kitë t'i e në gëzotën e t'i e në... që të vëbën e mejrë, po isha Allah gjithë dhe vëbëf mejrë. Me morë prafërinë nuk morin shumë, ko do të morin një orë për t'i mirë, thosh, më njësë një orë bazë dite, nuk kanë shumë trushak, thosh, ata shpenzime nuk kanë, këta jonë dhi me pakës, a priot kanë shumë, se një litre rëtomli e dhive kushton 10 miliardë, thosh, 100 dinarë, për një herë shtohë, se një dhijë bënë ditëre, të thëmë me bënë logari fitim kije. Jo, umbje, po e në pak shtetit nejfë, sidomo shtetit duhet e në pak ma shumë bujqijës të aperanci, që të va plecon e kushteve si ma para, këtë ma para jo më bënë gjithi dare me bujqin, jo me... Gurbjet tash ka dalë gurbjeti, po tash që e shep një vetë, si i ka në lonë kitë kemë. Ai më dje planifikon që t'i shtoj ato, sepse në mesin e tyre ndjehet i relaksuar. Kjo, krahas benefiteve të shumta, shëndetësore dhe financiare që siguron nga qumshti i dhive. Po une... ku dhe talohë, ku dhe dalë mandati jemi e ative aktivitetës, me ndoj se dishtoj. Ku dalë me këta dhitë, më kanë imë qefë, ku su më relaxohëm, ku su më je kitë gajle që i kom. Ju pëlqenë të këllonim atë për kohë me këta? Kohë me këta, se me mua bjetë e njërës. Stale Agësinan është bërë një vend shumë i vizituar nga njerëzit e me thekst të veçantë nga fëmijët që çdo ditë shkojnë dhe kalojnë kohë të gjata me kecat e vegjël. Të thëmë ka shumë njerëz që vu pëlqen, ka shumë njerëz që bëjnë në shoqnej ku i lishojnë bashkë me mua betë si ka erë. Ka shumë të njerëz që vu pëlqen, po tash
Edhe ata më varen bas mundësesis, kanë në familje ku shvundimone, do t'jesin trit, ata trit tash nuk i merën me këtë profesi, a më unë dhe vëbëja për që duhet merën me profesi, se nuk konë humbje. A gësin në nënkurër dhe më pam disa fmi që kishin artë të shikojnë ditë, a ndodhë kjo shpesh? Jo, po si cëllëndit, jo shpesh, po si cëllëndit edhe në vikasin e në telefon, pesin kur i jetë vinë të lujnë. Se ta shto është ku do vinë ata të voglet, me të vërtet tapin një knatësi, që lurë, si jonë të menë që si njeri. E ne fëmijët i kanë qefë për herë vinë këto, bilen vikasin e në telefon, kur do tjetë vina, në s'ka di që nuk vinë fëmijët. Apeli ti për rinin është që të harojnë ëndrën e mërgimit dhe t'i kthehen buqësis e blekturisë. Kjo për të kthyer në familjet e tyre, lumturinë e jetës së dikurshme dhe shëndetin që siguron të ushqyerit me prodhime bio që 100% t'i ofron vetëm dora jote. Gjithë banorve, ka do që jonë, që jonë të rethi, që kanë malin, që kanë mundësej bujqësien të ushtokën, që kanë, nuk jonë humbje me umar, me blektori, me dhim, me bujqësi, me kafsh, se nuk janë humbje. Kjo një jetë naturale që mund kjetë dobi gjdo njeri. Po jo sa njeri, pa edhe shteti si shtet do të kjetë, se është gjinov kjo malin e kina afer, toka kina, t'i lëm shkret, e qëkojmë gurbet t'i bëjnë a izmeqar që tërkuj, ku mundëna ne vetë t'a bëjmë atë gjersin tonë, t'a hapim vendlingjen tonë, e në nuk ka humbje, se kështo dhe malzim ku jenë gurbet t'i familje si e larkë, a unë e jom që të thëmë që këta pakës, jom shumë i knaqët. Një ruak e qëtë si do në te. Unë e më ditë i marë 50 euro. Vetëm prej qumshti që e shetë? Salë qumshtit, po ka mra pa edhat, ka qitë nërë. Unë e mujë të i racion i 30 ditë ka 50 euro qitë nërë. Dhe këta e nuk e ndalin qumshti njerë, a di që i pejë. Që e thoshi, ta gjithë më në ka ndojë. E në është një gjojë e menjë se këta kur një erë shpirë nuk talojnë së ka më kiesh. Qumsh kje, kos kje, gjath kje, mish kje, gjithë gjojat që jonë të nevojshet për jetohë një familje, ta t'i apin. Si të thom është një breqet që nuk t'lojnë, që e kishket për dënisenë.